Abrahami ishte bari. Një ditë Zoti e thirri dhe i tha: Ngrehu, lëre vendin tënd, njerëzit e tu, shtëpinë e atit tënd dhe nisu e shko në vendin që do të tregoj unë. Prej teje do të bëj një popull të madh. Unë do të bekoj e do të bëj të famshëm, dhe për të gjithë brezat do të jesh i bekuar i Zotit. Do të bekoj gjithashtu gjithë ata që të bekojnë ty, ashtu si do të mallkoj gjithë ata që të mallkojnë ty. Nëpërmjet teje, gjithë njerëzit do të jenë të bekuar. E Abrahami u nis për rrugë, ashtu si e paturdhëruar Zoti. E ai ishte plot 75 vjeç. Me vete mori gruan e tij Sarën, nipin e tij Lotin, si dhe gjithë bagdinë e tij. Mbas një rruge të gjatë, Abrahami arriti në tokën që Zoti ja kishte premtuar atij dhe pasardhësve të vet. Ishte kjo një tokë e begatë dhe pjedhore, vendi i quajtur Kanaan. Aty Abrahami ndërtoi alterin në kushtim të Zotit. Pas kësaj, një natë Zoti foli me Abrahamin e i tha: Mos ki frikë, unë do të të mbroj e do të bëj të pasur. Zotim, e shmetuhet mua gjithë të pasuri, kur ti më ke mohuar gjën më të shtrejtë më. Ti e di që unë kam pasur pek në zemër të kem një djalë të cili ti lë trashëgimi pasurinë time dhe gjithçka që kam. Ngri kokën lart e shikon qiellin. Ai numëron do të yjet që janë në të, e pra ki besim, aq të panumër sa këto yje do të jenë bijtë e bijat e tua. Abrahami i besoi Zotit për gjithçka, i premtoi dhe Zoti e njihte mirë besnikërinë e shërbëtorit të tij. Dhe ja një ditë, në drekë, Abrahami po rrinte ulur në hyrje të tendës, që e pat ngritur pranë lisave të Mamres. Befas pa se 2 njerëz po vinin drejt tij. Abrahami u ngrit vrik nga vendi dhe vrapoi t'u dilte para. Ju lutem, mos ikni, eni e pushoni tek unë.
Pastaj ushtroi udhëtarëve të panjohur çka patën. Qumësht e gjallë, mish e bukë. Mbasi mbaruan së ngrëni, njëri nga mysafirët e pyeti Abrahamin. E ku është gruaja jote Sara? Në ten, Mbas një viti, ajo do të bëhet nën dhe do të ketë një djalë. Sara i dëgjoi të gjitha brenda tendës e qeshi me vete, duke menduar. Ndoshta i panjohuri nuk e di që unë jam e moshuar, i më shoq gjithashtu është shumë plak. Por i panjohuri që ja lexoi mendimet, pyeti. A ka vallë për Zotin ndonjë gjë të pamundur? Dhe Zoti e mbajti premtimin e dhënë. Sara, një grua me moshë të kaluar, u bë nën. Abrahami, një burr plak, u bë baba, e pati më së fundi një trashëgimtar. Të dy së bashku, burr e grua, i vun djalit emrin që vetë Zoti e pa zgjedhur për të. E quajtën Izak, që do të thotë Zoti le të buzëqesh. Izaku sa vinte rritej e po bëhej një djalë i pashëm. Por Zoti donte ta provonte besnikërinë e Abrahamit e prandaj një ditë i tha: Merre djalin tënd, birin tënd të vetëm, që e doja shumë, dhe bëje fli për mua mbi zjarr. E Abrahami, pa e zgjatur, mëngjesin e ditës tjetër. E Abrahami, pa e zgjatur, mëngjesin e ditës tjetër, nxorri jashtë gomarin dhe ngarkoi me dru.
Pastaj thirri shërbëtorët e Izakun dhe u nisën për rrugë. Ec dhe mbas 3 ditësh arritën pra një mali, ku qëndruan të bëjnë pushim. Aty Abrahami shkarkoi drut nga gomari e u tha shërbëtorëve: Rrini e prisni këtu, me mua lart në mal do të vi vetëm Izaku. Do të kthehemi shpejt sa po të mbarojmë lutjen e të kushtojmë flijin Zotit. Izaku ngarkoi drut mbi kurrez. E Abrahami mori thikën dhe enën me qymyr të ndezur, e u nisën lart në mal. Rrugës, Izaku i thot të atit: Baba, keni marrë të gjitha? Po shtatu në zjarë e drut, po ka kemi qenë gjithë të të flijojnë. Mos është se so, atë punë e di vetëm Zoti. Sa po arritën lart në mal, Abrahami ndërtoi një elter prej guri dhe rregulloi drut në të.
Pastaj e lidhi djalin e tij Izakun, e shtriu mbi elter dhe mori thikën. Por atë qast a i dëgjoj një zë. Abraham, mos e prek djalin. Ti më tregove qartë që e gati të më bindesh, dhe që më beson me gjithë shpirt. Ti u përgatitet të flijoje për mua, birin tënd të vetëm, Izakun. Abrahami vështroi për rreth, e atëherë vuri re një dash, që kishte ngecur në një kaçube. E mori dashin, e vuri mbi elter dhe ja kushtoi Zotit si fli. Pas kësaj, zbriti nga mali së bashku me Izakun.